E ndoqët se si me urdhër nga lartë, deputetët e majorantës të papërgatitur për rënjën e skenarit që ato kishin hartuar, që edhe sigurimi shtetit doja u kishte zili, e bojkotuan mbledhjen. Në cilin vënd të botës ju keni parë që një majorantë bojkoton mbledhjen, ka numrat, ka votan, ka kartonat, por ju ra skenari që kishin hartuar për të vijuar vetë në mënyrë të një anshme, dhe duhet ju theksoj faktin që edhe mbledhja e sotme ishte thirrur në shkelje të procedurave, në shkelje të rregullore së kuvendit. Jemi aty, do jemi aty në përballje, në mosbindje të gjitha vendimeve antikushtetuese dhe antiligjore. Me urdhër të sekretarit të përgjithshëm, është urdhëruar pra që të hiqet transmetimi live. Pra administrata, sekretari i përgjithshëm i kuvendit vendos nëse mbledhjet e komisionit do vijojnë apo nuk do vijojnë. Kemi vijuar në shumë raste. Mbledhjet të komisionit që janë hapur me quorum dhe këto thot rregulloria, këto thot dhe ligji, hapen me quorum dhe vijojnë edhe pa quorum. Duke u munduar që të na heqin të drejtën e fjalës, duke u munduar që të fshehin të mos bëjnë pra transparencën që është përgjegjësi e Komisionit Parlamentar, transparencën për dy komisionet. Do jemi aty në përballje. Nuk do t'i fshihemi. Do jemi aty përballë këtyre personave të cilët po mundohen që të fshehin dy prej krimeve në shëndetësi, prej krimeve më monstruoze.